Një zëri të dëgjoj dhe unë. Po thon komo këto s'të bo batuta me ju. Po Allah i madh. O zot e madh, o kom kom e vdek kesh. Me këto po thon kësaj, Ore janë shku tash te kreveti poshtë me flajt. Ej, e di do të thonë finaliste pretenduese. Pretenduese. Tani që është pretenduese do flini bashkë. Po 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 me me gjesë nesër pas po. Tani po të kryt. Tani nuk thotë Edhe ju kështu, ju kështu. Me shpret rrymë s'kom ja shu. Tani nuk ka më Egli, nuk thot më ik, mu largo. S'thot më Egli largo. Atë po atë sa po i thoja, i thashë lutem rri sa më larg se një gjë që e kam ndje me vërtet tre muaj nuk do ta bëj pis asnjeri në në këtë javë. Rri sa më larg të jetë e mundur. Këtë sa po i kërkova. Kaq, edhe që parë madje, mbasi u dha ai klipi i të treve bashkë me Rozën, kemi dalë jashtë dhe po flisnim për gabimet që ka secili prej nesh dhe po i thoja, më tha nuk të meritoj. I thash nëse ti arrin të kuptosh çka gabimesh ke dhe unë çka gabimesh kam, nuk është çështje merite se zemra nuk njeh CV dhe merita. Ajo që ndjej është kjo që ndjej, që nëse ne të dy i thash parë mbas klipit, rregullojmë secili gabimet tona, unë jam gati me me ta dhënë dhe një mundësi. Nëse ti vërtet ke reflektuar që ke bërë gabim dhe ma tregon, nuk lëndohem më. Momentin e parë që shikoj që ti jo, ti je po ky prap, që Edhe unë me ka që më ta më ta mund ty mundësi. Atë diskutim që bëmë. Se vishti si mundësia këtu. Mundësi në ç'kuptim? Mundësi për ta parë dhe një herë gjën tonë. Si lidhje? Si marrëdhënie, po. Si marrëdhënie? Po. po. Se tani këtu mbaroi, ça edhe një javë jemi këtu dhe do ikim, do dalim. Kështu që flas gjithmonë për për atje jashtë. Po. Dhe i tani sapo i thash që hidhe poshtë atë që folëm, se nuk do merret njeri fare me atë bisedë, do merren vetëm me po afroheni se është sa më lart, ja, po ta them para të gjithëve. S'dua ta bëj pis atë gjë.